I panishëm në kupin kushtuar gazetarit dhe komentatorit sportiv Bashkim Ramekaj, është dhe Hilmi Kurti, kryetari i shoqatës gazetare Marsia Malle, qytetar Nderi, mjeshtër i mall, por një herazi edhe një person i lidhur me sportin, për disa vite ka drejtuar si president edhe shoqatën e mundjes Vllaznia. Kurti sot për të nderuar Bashkim Ramekaj, një nga personat shumë aktiv në fushën sportive. Jo, jam shumë i nderuar se si mora ftesën për ta respektuar këtë figurë e personalitet të sportit Marsis Malle. Bashkim Ramekaj, siç dihet, ka qenë një atlet e nderuar ose të suksesshëm të Veleshikut, tashmë një gazetar, komentator, i cili mendoj që ka një kontribut të jashtëzakonshëm. Sot ishte një ditë feste në të gjitha kuptimet, sepse organizuan 4 skuadra, të cilat me seriozitetin më të madh organizuan sot këtë kupë, e cila mendojon që është një model i shkëlqyer për të treguar edhe të tjerëve si figurat e personalitetet e sportit duhet të respektuar. Këtë e falenderoj zotin Mobugaj për këtë organizim kaq perfekt, për këtë vlerësim që i bëhet bashkimit, sepse ne na mësu me i bëhet vlerësimet pas vdekjes, po kjo ishte një vlerësim i merituar ti njeriu në përmasa me të vërtet kombëtare. Pra është emër më të shquar në fushën e letrave, si shkrimtar apo edhe sportist të nderuar, Marsia Malle ka ndjerë edhe personat të tjilë si Bashkim Ramekaj shumë i njohur prej shumë vitesh në fushën e komentimit. Po me të thanë vërtetën, Bashkimi është një person, një qytetar shumë i dashur, shumë i respektuar, shumë i nderuar për komunitetin e Marsis Malle, por është edhe një pasuesi i denjt i figurave të mëdha të sportit shqiptar, sepse tashmë ne jemi fidanishta e kombëtarëve shqiptare, ku kemi 5 futbollista në Marsia Malle dhe këtë ka bërë e banë trenar tanë kombin shqiptar. Mendoj edhe i herë që sot ishte një ditë e shkëlqyer për të respektuar personalitetet të cilët japin kontribut të jashtëzakonshëm dhe nuk i kena të boshëm, ndoshta si Bashkim Ramekaj është vështirë ose shumë rrallë për ne që rrallitet në gazetar dhe një sportiv që ka Shqipërinë. Kurti, faleminderit. Faleminderit ju, uroj suksesin.